Gazetarja Lediona Gjeladinaj, ish banore e Big Brother VIP Albania 3, ka bërë një zbulim të papritur rreth përvojës së saj brenda shtëpisë, duke u fokusuar te një aspekt specifik të jetesës atje. Gjeladinaj ishte një nga banorët e komentuarat e edicionit të tretë, por këtë herë ajo ka folur për një prapaskenjë që lidhet me sponsorët dhe menaxhimin e ushqimit. E ftuar në ABC e mëngjesit, gazetarja tregoi se ndryshe nga sa mund të mendohet, banorët kanë kaluar edhe vështirësi për ushqimin, pavarësisht sponsorëve të shumtë. Sipas saj ka pasur një periudhë gati 2 javore ku ata janë ndjerë të kufizuar, madje edhe të detyruar të vlerësojnë produkte që nuk u pëlqenin. Ajo u shpreh: "Aty ka shumë sponsora. Mund të hash çfarë të duash, por jo sa duhet. Ne kemi patur një periudhë shumë të vështirë, gati 2 javë nuk kishim çfarë të hanim. Jo çfarë të hanim se s'kishte, por ishte vetëm një lloj gjëje. Dhe nëse nuk të pëlqente diçka, duhet të thoshe, o sa e mirë." Kjo deklarate Ledionës hedh dritë mbi një aspekt më pak të dukshëm të formatit, duke treguar presionin që banorët mund të ndjejnë jo vetëm nga loja, por edhe nga detyrimet ndaj sponsorëve të programit.